Të nderuar televizionistë, përshëndetje, jemi rikthyer në studion e Shijak Televizion për të folur për atë çfarë po ndodh, aktualitetin, përditshmërinë, Shqipëria në protestë dhe kemi të ftuar sonte në studion e Shijak Televizion deputetin e Partisë Demokratike zotin Gen Strazimiri. Përshëndetje me së herët në Shijak Televizion. Faleminderit për ftesën. Pra, ju jeni pothuajse për ditë në protestë, por shohim që tashmë përveç se banorëve të shkollës, Unazes, Bregu i Lumit, sot kemi pasur dhe studentët. E them që Shqipëria është ngritur pothuajse gjithë në protestë. Nuk gjen një shtresë që nuk po proteston. Ky është lajmi i mirë. Ky është lajmi i mirë, minatorët po protestojnë, artistët po protestojnë, siç thatë dhe ju studentët dhe qytetarët, të gjithë kundër arbitraritetit një qeverie në secilin prej sektorëve të jetës, në secilin prej shtresave të popullsisë. Besoj që ky është një lajm i mirë, dhjetori protestave tregon që nervin në këtë vend, dinjitetin në këtë vend nuk ka vdekur. Ne, si deputet Partisë Demokratike, sigurisht jemi gjendur pranë tyre. Ka qenë nevojshme Strazimiri mbështetja e opozitës dhe ka qenë, unë besoj që ka qenë ata e kanë ndjerë të nevojshme përsa kohë na kanë kontaktuar dhe na kanë kërkuar që t'i mbështesim. Sigurisht që kemi shkuar atje dhe kemi bërë qartë që në fillim që shkojmë në cilësinë e deputetit si institucion shtetëror dhe jo thjesht në cilësinë e deputetit Partisë Demokratike si politikan. Janë të gjithë në të drejtën e tyre, ligjore, kushtetuese, morale apo të shkruar, kërkojnë me vendosmëri që të respektohen drejtat e tyre, sigurisht askush nuk mundet të mos i mbështesë, askush nuk mundet të refuzojë ndihmën dhe mbështetjen, pavarësisht nga pikpamjet politike. Njerëzit që po i prishin shtëpiat për shembull në Unazën e re apo në zgjatimin e bulevardit, nuk janë thjesht njerëz që janë mbështetës të Partisë Demokratike. Unë do të thoya kam bënë re këto 32 ditë të protestës atje, që ata më agresivët, më të fyrit, më të ofenduarit, më të prekurit në seder, janë pikërisht ata që kanë qenë drejtues të strukturave të Partisë Socialiste. Shtëpia është shtëpia, shtëpia nuk është asë njërës parti, asë tjetrës. Familja, fëmijët që rinë brenda në të, nuk kanë lidhje me bindjet politike. Sigurisht dhe ne, pa ngjyrim politik, thjesht si qytetar dhe si deputet, në kuptimin e institucionit, kemi shkuar dhe të japim për kraje, jo thjesht për pakënaqësinë që tregojnë ndaj qeverisë, por për faktin se janë vërtet në drejtën e tyre. Për fat keq. Për të bërë që të kenë banesë, për fat keq që drejtat e tyre kushtetuese nuk mund të gjendet sot as nga pikpamja ligjore me vendim gjykate, duke qenë se gjykata kushtetuese apo edhe pjesa tjetër e sistemit gjyqësor është e gjymtuar apo e asgjësuar nga po ky kryeministër, prokuroria nuk lëviz sepse aty ka vepër penale. Mënyrën si po sillen, ju thatë 32 ditë. Pa gjenden qytetar përballë një arrogancë të paprecedent? Përballë një arrogancë dhe përballë një arbitrariteti të përbushëm për mendimin tim. Atë po përpiqesha t'ju shpjegoja, i kanë qytetarët, i kanë ezauruar të gjitha hapat shtetërore, ligjore, të cilat duhet të ezaurohen. Aty thash ka vepër penale, kanë dërguar një padin prokurori e cila hesht për veprën penale të kryer ndërkohë tashmë për shkatrimin në mënyrë të paligjshme të shtëpive të qytetarëve, për trajtimin e tyre si persona që janë pa letra, çka nuk është e vërtetë, si persona që janë zaptues, çka prapë nuk është e vërtetë. Kështu që mendoj që vetmi alternativë ka mbetur rruga. Ka mbetur rruga për qytetarin, po dhe për politikanët. Nuk po përgjigjen, përveç po dhe për politikanët, të cilët e kuptojnë dhe e kanë kuptuar tashmë që në institucione nuk mund gjendet më zgjidhje për të pafuqishmit. Ata kanë një parull shumë të bukur. Dhe është interesant se çfarë krijimtarie bën nganjëherë anonimi. Kishin një parull ditët e para dhe kanë akoma sot. Fuqia e njerëzve është më e fortë se njerëzit e fuqishëm. Dhe është vërtet fuqia e njerëzve, ajo që sot 32 ditë është në rrugë, do të shtohen, nuk kanë shans të paksohen. Një parull tjetër, do thoya e dobishme, jug-veri jemi një. Jug-veri jemi një, sepse ka tendenca për ta lokalizuar në këtë kontekst. Është e turpshme, të thuash shpellar, duke nënkuptuar në kontekst në zhargonin më të ndyrë që në fakt Edi Rama e ka krijuar në 95-96, çeçen shpellar drejtuar veriorëve. Në fakt sa do e parëndësishme që tjetë kjo, pjesa më e madhe e banorëve të zonës atje janë me origjinë nga Mokra, nga Gramshi, nga Skrapari, më rezulton.
Ka sigurisht dhe persona që vinë nga malësitë e veriut, jo thjesht nga malësitë e jugut të Shqipërisë, po janë prej 25 vjetësh janë kryeqytetas. Ky kryeministër, në cilësinë e kryetarit të bashkisë, u ka vendosur emra rrugësh. Mjafton të biesh Google Maps, të çon tek dera, tek rruga me numrin e shtëpisë, me asfalt, me trotuar, me sahat dritash, me numër banese, me qendër votimi në cilin ti e ke legalizuar si qytetar të kryeqytetit, e ke në gjendjen civile të kryeqytetit me një adresë caktuar. Kanë 25 vjet që janë të legalizuar nga kjo pikpamje. Formalizuar në një farë mënyrë. Në të gjitha llojet e mënyrave. Kjo është me kryeministër Edi Ramën. Këto lista dhe këtë emërtim rrugësh e ka bërë Edi Rama si kryetar bashkie. Edi Rama si kryeministër thotë thjesht kjo është një fushë me barë që nuk ekziston. Nga pikpamja tjetër, shkelja e dytë kushtetuese dhe ligjore që është me kosto jashtëzakonisht lartë dhe financiare, sepse ata drejtën do ta marrin, po sigurisht do ta paguajmë ne, dëmin që po shkakton Edi Rama, është fakti që jo thjesht ata nga pikpamja legale në këtë shtet, si ka operuar qeveria e këtij shteti, nga viti 2005, që ka dalë ligji për legalizimin, si ka operuar me tilla raste. Sigurisht që ata që janë të legalizuar dhe kanë një certifikat pronësie apo legalizimi dhe kanë përmbyllur procesin, ata janë sigurisht legal, mbi ta nuk diskutohet. Pjesa tjetër, e cila nuk e ka certifikatën e pronësisë, nuk e ka certifikatën e legalizimit, por ka dorëzuar letrat e deklarimit, ka paguar edhe parat në shtet. Ka nisur procesin. E ka përfunduar praktikisht. Shteti kur të thotë që më sill parat e 1300 metrave tokë që ke zënë dhe ti ka pranuar parat, ti aty nuk je mazaptues. Ti ke paguar. Të ka bërë një farë mënyrë pronar dhe duhet të japë dokumentat. Në të gjitha llojet e mënyrave. Nëse personi që ka paguar parat shtetit dhe shteti ja ka planuar, sot nuk ka certifikatën e pronësisë, nuk është faj personit, është faj shtetit. Dhe gjykata është sot ti nuk mund t'i thuash atij që unë të kam marrë lekët, certifikatën unë s'ta kam dhënë, po faji është joti ti nuk do të paguash. Nga kjo pikpamje, e gjitha është një aferë korruptive mbi këtë rast, është e panevojshme, është e pakërkuar si sot qeveria, dhe kjo Unaza e Madhe e Tiranës. Një lloj PPP edhe kjo. Është PPP në të gjithë kuptimin e fjalës. I keni parë dhe shifrat. Dhe i pakërkuar i ka paguar 1.5 milion euro. Po, i keni parë dhe shifrat e kostove. Është njësoj sikur sot ne jemi një shtet që paranë kemi po aq vlerë sa çka para janë Dubai. Dubai bën të tilla projekte infrastrukturore të tilla, sepse sigurisht është një vend ku përgatitet të thith turizmin e atyre më të pasurve të botës. Nuk besoj se ky është rasti i një Shqipërie që është në nivel ekonomik me Ganën, bile poshtë Ganës, ku 49% e shqiptarëve jetojnë në apo nën limitin. Atje marrin doktoraturat do të jemi në apo nën limitin e mjerimit, ku 79% deri në 20 duan të largohen që këtu. Mendoj që është antipatriotike, është antikombëtare, është e dëmshme, është vepër penale. Është vepër penale, është një konspiracion. Është në sekuestru. Është një konspiracion kundër Republikës. Sigurisht që të tilla shkon bashkë me drejtuesin e institucionit të shembjeve, krah për krah për në të tilla zbatuar projektin. Është krejtësisht e logjikshme. Në të tilla afera korruptive kaq të mëdha, një kompani serioze nuk mund të futet. Futen sigurisht kompani të tilla që kërkojnë ka penalitet, do duhet kishte një prokurori të pakontrolluar nga kryeministri dhe aferat e tij, do duhet kishte një gjyqësor që nuk është në fundrën e Edvingut, jo të Vetingut, do duhet kishte një gjykatë kushtetuese që të jepte sot drejtën kushtetuese banorëve. Ka një kapje institucionale edhe të drejtësia që nuk reagojnë. Është më shumë se kapje, për mendimin tim, ne sot zyrtarisht, teorikisht, faktikisht jemi në një shtet një partijak. Kemi parlamentin të vetëm një partije, kemi qeverinë të vetëm një partije, me vota mjaftueshëm për të mbytur zërin drejtësisë, për të vënë në shantazh mediat, për të vënë në shantazh biznesin, një qeveri, një partijake, monizëm, e cila ka nxjerr ekonominë kombëtare në shitje. Kush mundet, hajde vit marrë një copë. Një polici që arreston të mitur. Një polici që arreston të mitur, një polici që dhunon gra dhe fëmijë, me një gjyqësor që protestën me këpucë përballë kryeministrit në një moment jashtëzakonisht të ngarkuar emocionalisht, me një kryeministër provokator, një vagabond do ta quaja, dhe në fund fare zotëria që ka pasur guximin ta bëjë këtë xhest dhe ka gjutur në emër të gjithëve, jo vetëm në emrin e tij personal, sot vazhdon të mbetet në burg. Ai është kriminali dhe jo kryeministri. Stazimiri, një formalizim, një institucionalizim proteste, apo një huazim nga jo çfarë ndodhet në Francë ku
Ku ata ja dolën tek e fundit? Shiko, më pëlqen shumë dhe prandaj e kam sjellë sot në studio. Kjo është logoja protestës, kjo është logoja Shqipërisë që ngrihet. Logoja është identifikimi i reagimit qytetar. Kjo është shenja, kjo është gjuha e tyre, është reagim më qytetar se ky nuk ka. Dalin dhe mbrojnë të drejtën e tyre, pa asnjë intimidim. Po unë besoj që erdhi natyrshëm. Ishte e pashmangshme që edhe qytetarët e Tiranës mos i kthenin përgjigje propagandës së Griseldit të Tiranës, i cili thotë Tirana kanë bërë si Vjena. I kanë kthyer përgjigjet dhe kanë thënë nëse Tirana duhet i ngjaj një qyteti, ne duam si Parisi. Dhe kjo është përgjigjja. Kjo është Parisi. Unë besoj që po dhe ky jelek dhe Tirana si Parisi nuk mund të kishte më shumë dinjitet se sa sot e veshur tek ato gratë, tek ato fëmijë, tek ajo rinia që bukur në Unazes e re. Kjo simbolik. Simbolika vëre me shumë kënaqësi që i ka kompaktsuar. I ka kompaktsuar dhe i ka bërë dhe më të vetëdijshëm tek e drejta e tyre dhe sigurisht tek fakti që në asnjë mënyrë padrejtësia në këtë rast nuk mund të fitojë. Këta qytetarë, këta kryeqytetas për 25 vjetësh po e bëjnë detyrën e tyre. Të gjithë pjesa tjetër e kryeqytetasve duhet i mbështesë dhe duhet vi atje. Ata sot qëndrojnë për ka filluar të ndodhë, ka filluar të ndodhë dhe unë jam i bindur që është destinuar vetëm të shtohet. Ky simbol i tyre është simboli kundër padrejtësisë edhe për taksat dhe për tatimet. Ata aty janë një reagim gjithëpërfshirës. Ata aty janë dhe për dyqanxhit, ata aty janë dhe për bujqit, ata aty janë për cilin do shqiptar, i cili shikon veten në fundër në një qeverie një partijake në një sistem monist. Unë besoj që dhjetori ka përcjellë surprizat tjera. Ajo që ju përmendë, pra, është shtuar edhe bota akademike, profesorët, keni parë dje dhe Lubonjën tek protesta e Unazes së re. Lubonjën e kam admiruar dje. Unë e thash edhe në një media tjetër, po ashtu dje. Fatos Lubonja është një ndër personat me cilët unë më së shumti kam pasur pikpamje të ndryshme për analizën politike, për politikën e ditës apo dhe më gjërë. Dje e kam admiruar. Dje Fatos Lubonja ishte atje si një qytetar, si një intelektual, si një që mbron bindjen e vet, ishte bashkë me ata. Ky jelek i veshur nga Fatos Lubonja nuk kishte hije më të madhe në atë shesh. Unë shpresoj që Lubonja do të pasohet nga tjerë. Ka shumë Lubonja në këtë vend, të cilët duhet ngrihen dhe dalin atje, thonë po, edhe unë jam prezent. Por ka disa vatra protestës Razimiri, Shkoza, Bregu i Lumit, Unazes, Lapraka. Tirana është përfshirë nga kjo protestë. Mendoni se do të zgjerohet? Jo vetëm Tirana. Sot mora vesh me shumë kënaqësi që janë ngritur studentët dhe në Durrës, janë ngritur studentët dhe në Elbasan. Elbasan, Tiranë. Universitet ka dhe Shkodra, universitet ka dhe Gjirokastra, universitet ka dhe Korça. Pavarësisht të gjymtuar nga kjo qeveri, unë besoj që lëvizja veçanërisht e studentëve është e tillë që do duhet të zgjerohet. Aq më tepër kur një kryeminist vagabond sa i ka provokuar. I ka fyer dhe studentët. I ka provokuar dhe i ka fyer duke i quajtur kazan dhe argumenti i tij që i dhimbse në taksat tona, thotë pse duhet paguajmë me taksat tona studentët ngelës, sepse kjo do të ishte e padrejtë. Me taksat tona, me taksat e prindërve të tyre studentëve, po paguhen të gjitha pedagogë që ky i ka zëvendës ministër apo deputet, të cilët janë të gjithë kopjatës me doktoraturat kopjuara, me plagjatura. Këta paguhen nga taksat tona. Po ashtu, pedagogë dhe rektor apo dekan të përfshirë me krimin e organizuar për të marrë në dorë universitetet apo autonominë, siç e quhen vagabondin kryet të qeverisë, po edhe ata po ashtu paguhen. Thoni për rastin e fundit të pedagogëve që u zgjodhën krye socialiste? Po, ajo vazhdon të jetë në detyrë, ndërkohë që Shullazi është në burg për shkak se ka kërcënuar në mënyrë konin që të fitonte kjo. Janë gjëra që studentët elektoral të saj. Këta të gjithë paguhen me taksat tona. Nëse do duhet shpenzoheshin taksat tona, sigurisht çdo prind do të thoshte po taksat e mia 100 mijë më mirë për djalin e kolegut tim apo të dikujt që se njoh, që e bën më me vështirësi shkollën, për atë që ky i quan ngels. Sigurisht taksat shkojnë më mirë për ata sa shkojnë për shullazo pedagogët apo për akademikët, në thonjza kopjac. Sot ndërkohë që ndodhin këto protesta studentësh, ne kemi qenë detyruar të ishim këshillin e legjislacionit, drejtuar nga Gramoz Ruçi, nisme Partisë Demokratike për vettingun e politikës. Të shikojmë cilët janë miqtë e shullazëve në përgjithë Shqipërinë. Të zbërthem dosjen 339 ka 3 muaj. Është një shenjë identifikuese kjo pjesëmarrje edhe ky qendrim?
për vetimin e politikës, se si do reagojnë subjektet? Unë besoj që sot ka qenë një ditë, domethënë, e vërteta ka qenë prezent me të gjithë lekuriqësinë e saj. Sot jam leoni, lutem të përfundoj mendimin. Sot ekspertët e Partisë Socialiste, e partisë së vetme në pushtet sot në Shqipëri, asaj të akuzuarës për lidhje me krimin, asaj të kapur në flagrancë për lidhje me krimin, kanë arritën në konkluzionin mbas 3 muaj që pyesin kushtetutën, nëse kushtetuesi ngelet hatri, nëse bëjnë vetim për Gramozin, për Taulant Ballën, për Gjushin, për Edi Ramën, për Arben Dokën, për prengën e përgjithë tjerët, dhe kishë arritur në konkluzionin që kushtetues i mbetet hatri nëse populli shikon me transparencë nëse kanë fyet kushtetuta. Ata janë sot, gjykata kushtetuese nuk flet, i kanë mbyllur gojen. Sot ata arritën në konkluzionin që kushtetuta, ndryshe nga që ndodh me policët, me gjyqtarët, me prokurorët, po të pyesësh për Gramozin, për Taulantin, për tjerë emrat, për Edi Ramën nëse ka kontakte me krimin, a duhet ketë veting, kushtetuta nuk e lejon. Kushtetuesi vjen shumë keq që ky proces të ndodh, ndryshe nga ç'po ndodh me të gjithë tjerët. Unë besoj që jemi përpara një farse e cila nuk mbyllet dot më nëpër zyra, nuk mbyllet dot më në parlament, nuk mbyllet dot më nëpër institucione. Është krejtësisht e pamjaftueshme. Edhe opozita dhe çdo element tjetër opozitar, antiqeveritar, që nuk e do më vendin mbas pothuajse 30 vjetësh demokraci, po themi. Të jemi në një sistem një partijak, për më tepër të lidhur me krimin, duhet dalë sot në shesh dhe të thotë fjalën e tij. Duhet vesh këtë jelek dhe të shkojë të bashkohet me qytetarët e Unazes re, ata vërtet sot janë realisht për shtëpitë e tyre, sepse është shumë materiale protesta e tyre, po ndërkohë janë kundër arbitraritetit, janë kundër dhunës së krimit, kundër dhunës së fuqisë së njerëzve që fuqinë kanë për shkak të parave, të pisave dhe influencave të krimit. Strazmiri, tek kjo që ju përmendët tek vetimi i politikës, pra, a shikoni sikur ka një grup tjetër parlamentar të mazhorancës, ai grupi i nëntokës që komandon? Me që pas ka ngelur hatër? Jo, nuk më duket se ka një grup nën tokë, ata janë të tërë. Për sa kohë dikush nuk del të thotë stop, unë nuk kam punë me këta, unë nuk jam kriminal, unë nuk kam lidhje me krimin, do të thotë që këta bandë, vendimarrja atëherë është tek bandat. Sigurisht që është tek bandat. Kjo është e keqja, ka një opinion të Komisionit Venecias, e cila ka legjitimuar, qëllimi thotë është legjitim, veçanërisht në situatën në cilën është Shqipëria, kur i është dashur para pak vitesh, para 2 vjetësh, 3 vjetësh, të bëjë një ligj shumë atipik. Sipas tyre nuk i ngel hatri kushtetutës. Sipas tyre jo. Qëllimi është legjitim. Nevoja e bën domosdoshmëri. Është një shtet i cili ka miratuar me të gjithë votat në parlament, mbas një bojkotit nga opozita në vitin 2014, një ligj për dekriminalizimin e parlamentit. Do të thotë ligjet edhe ky i Partisë Demokratike. Do të thotë që lidhet e politikës me krimin janë të jashtëzakonshme. Qëllimi është legjitim, situata e bën domosdoshmëri. Mekanizmat ligjor që duhen gjetur duhen përpunuar në gërm dhe në frym. Ajo që mbetet për të bërë dhe që nuk ka për të bërë sigurisht, do të reduktohet tek fakti Sajmir Tahiri, megjithëse u kap në flagrancë me habilejt. Quhet kjo lidhje? Sigurisht Taulant Balla me Toyotën e Ajs do të thotë jo. A sugeron Xhafa me të vllajën do thotë jo? Fatmir Xhafa me të vllajën do thonë jo. Gjushi sigurisht që do të thotë jo. Nuk quhet influencë kriminale, nuk quhet kontakt me krimin, kur para zgjedhjeve i ka kërkuar votat dhe mbas zgjedhjeve, të gjitha do të përgjuara me procedural të prokurorisë. Ti falenderon për votat që kanë sjell, del dhe në televizion dhe publikisht thua shiko, po kjo është detyra ime. Familjet me influencë më bëjnë të fitoj votat. Nuk bën dallim midis influencave kriminale dhe influencave jo kriminale. Për këtë arsye duhet ky ligj, për këtë arsye duhen shporur nga politika. Por nuk shporen me ligj, do të shporë populli, do të shporë rruga. Strazimiri, edhe në rastin e ligjit të dekriminalizimit është dashur trusnia dhe ndërhyrja ndërkombëtarëve që në dhjetorin e 2014 në fund vit mos gaboj, mazhoranca ta pranoi, ta përfshi dhe ta mazhoranca Edi Rama edhe në aksionin e dytë politik të opozitës për vetimin e politikës, mbase do të duhej edhe një ndërhyrje tjetër, një lobbying. Jo, personalisht unë nuk mendoj se ashtu Venecia është shprehur pozitivisht. Shiko, ashtu sikurse për ligjin e dekriminalizimit që u quhet sukses, unë vazhdoj të ndaj të njëjtin mendim si atë ditë kur ligji është miratuar. Kam thënë nuk është sukses, është turp për këtë vend, ketë një ligj të tillë. Është turp domosdoshmëria të kemi një ligj të tillë. Ligjet ti mund të bësh sa të duash, por ligji nuk është mace me të gric, nëse e provokon dhe veçanërisht nëse e provokon pushteti. Ligji nuk kthen përgjigje. Ligjet, Kushtetuta e Republikës janë një grup rregullash të pranuara nga shoqëria dhe që zbatohen. Kjo është, nëse pushteti provokon ligjin, ligji nuk të kthehet, nuk dëgjon mbrapsht. Kështu që ato çka ka shkaktuar vullneti i mbrapsht politik dhe jo mungesa e ligjit, rasti i dekriminalizimit, nuk rregullohet dot me ligj. Vullneti i mbrapsht politik shkon hidhet në kazanën e plerave. Në këtë rast, veçanërisht në momentin kur vota është e tillë që përcaktohet nga influencat kriminale të këtij pushteti,
që nga ky moment rruga mund të zgjidhet diçka, vetëm revolucion mund të. Ai duhet zhdukur nga zyra. Dje po më thoshte prapë se do të duhet të perifrazoj, të citoj në fakt një prej tyre banorëve të Unazes re, një burr i moshuar, i cili shumë qartësisht më tha, kemi një problem. Ky sa herë futet në zyrë i bën një dëm popullit. Dhe vetëm zgjidhja është ti kyçim zyrën, të mos ta lëm ty në zyrë. Unë më shumë se kaq, se kjo mençuri që del nga rruga, nga populli, nga ata që veshin të tillë jelek dhe gjejnë tilla simbole. Unë më shumë se kaq nuk mund të them. Unë thjesht e konsideroj si vullnet të sovranit, të cilin unë si deputet, veçanërisht unë i pari, kam detyrimin ta vënë jetë. Është një sezon, është një dhjetor protestash. Ka një lloj analogjie, mos po rikthehemi në shërimin e dytë demokratik, le të them. Unë shpresoj shumë. Atmosfera është e tillë që populli po reagon me disa vatra. Sigurisht është detyrë intelektualëve, është detyrë gazetarëve, është detyrë sigurisht dhe deputetëve, cilido që ka ndikim në opinionin publik, që të gjithë këtë pakënaqësi që ka vetëm një emër, është Edi Rama, është qeverisja e lidhur me krimin, ta grumbullen në një shesh. Të gjithë për një qëllim, ti kyçim zyrën, mos ta lëm ty në zyrë. Është një plan, është një projekt dhe Partia Demokratike ka theksuar që edhe një protestë për të rrethuar kryeministrin mund të jetë ajo që do kulmojë. Partia Demokratike, Partia Demokratike është një parti politike. Partia Demokratike po thirrë njerëzit në sheshit rreth për politikë. Sa po folëm që është shumë më e madhe se një problem politik, është një problem patriotik, është një problem social. Është një problem i ka përcen partitë. Banorët e Unazes së re, atje e konsiderojnë akt patriotik, sepse adheu fillon tek shtëpia. Adheu fillon tek shtëpia, kush nuk do shtëpinë vet, nuk mund doj adheun. Adheu fillon dhe mbrohet së pari në pragun e shtëpisë, edhe kjo nuk ka lidhje me politikën. Është një çështje patriotike. Partia Demokratike sigurisht që do të jetë gjithmonë në përkrahje, në monitorim dhe në mbrojtje të tyre që të mos arbitrariteti i pushtetit të mos guxojë ti prek me dorë, siç kemi bërë deri tani. Partia Demokratike me të gjithë kapacitetet e saj po ndjek situatën dhe jemi sigurisht një ditë aty do të mblidhemi që të gjithë. Por unë mendoj që situata nuk është politike, situata është, ju thash deri, është akt patriotik. Ti kyçim zyrën si shtaj qytetari. Është Bashkia e Tiranës e angazhuar, njëkohëse dje kishim prishje në Laprak, ndërhyn edhe ajo për të fyer banorët. Shiko, ata vazhdojnë tregojnë pafuqinë e tyre. Unë besoj që kjo mos kokçarja dhe shkëputja nga realiteti, duke bërë humor të zi, duke bërë humor vagabondesk, do të thoja, duke provokuar qytetarët, duke provokuar studentët, duke provokuar minatorët, duke provokuar artistët dhe çdo tjetër që reagon, kam përshtypjen që kur të ngrihen gjithë bashkë në këmbë, atë ditë s'do doja të isha pranë Edi Ramës. Do të ishe pushtet. S'do doja të isha pranë Edi Ramës. Nëse ju edhe e preket, reagimi i prokurorisë dhe i policisë, ka gjithë të ngjarje, ka gjithë të shkelje, ka gjithë të vepra penale, kemi një të ri të mitur 18 vjeçar që kanë thyer gishtat në komisariat. Është makabre, është kriminale. Është kriminale, është bërë me gjak ftohtësi, dhe nuk ka asnjë hetim për këtë punë. Shiko, Daniel Drobaj është një djalë si rrallë të tjerë, është fëmia që çdo prind do të donte ta kishte. Është një djalë i mirë, një djalë pavese. Është një djalë që ka interes të shkollohet. Është një djalë që i intereson të ndërtojë shtëpi. Me ato dy gishtat që i kanë thyer. Vetëm lapsa i kanë gjetur, kanë shkuar të bëjnë kontroll në banesë. Lapsa shumë ngjyresh dhe projekte, skica të hedhura, fantazia e një 18 vjeçari që ëndërron të bëhet inxhinier ndërtimi. E imagjinoni, e kanë marrë, e kanë nxjerrë në rrugë për të mbrojtur shtëpinë e tij, kundër arbitraritetit e tjerë me radhë, dhe në fund fare e marrin, e shtrin në furgon, e dhunojnë dhe i thyen, derisa ti thyen me themrën e këmbës të çizmes, ti thyen dy gishtat. Ju vjen drejtues të Ministrisë së Brendshme, por nuk shohim një reagim institucional. Atë duhet këtë policë në mënyrën në mënyrën më absolute, ka një kontroll të brendshëm për të bërë i cili po hesht dhe që e ka detyrë ta bëjë të punë dhe të mos ta bëjësh vepër penale. Ashtu sikur se ka një prokurori që të gjitha këto vepra penale duhet marrë sot duhet ishin përpara drejtësisë. Prokurori i përgjithshëm sot është Edi Rama, ashtu sikur se kryeministri është Edi Rama, ashtu sikur se kryetari i gjykatës kushtetuese është Edi Rama, sikur se kryetari i gjykatës lartë është Edi Rama. Gjithçka në këtë vend, gjithçka në këtë është monizëm, ja thash, është monizëm. Është monizëm, është faktik. Është faktik. Nuk ekziston asgjë tjetër përveç se Edi Ramës dhe vagabondllokut të tij, provokimit të tij, arbitraritetit të tij dhe interesave të tij të ndyra
me PPP, me koncesione dhe me gjithçka tjetër. Kjo është situata. Ai Parizon Radika tha që pa lajmëroj qoftë përfaqësues të sistemit drejtësisë, prokurori, polici dhe çdo që shkel ligjin, duhet bëni kujdes sepse çdo veprim pombashani dhe kushdo që shkel ligjin do të ndeshkohet. Sigurisht. Apo bëhet edhe një inventar i tillë. Sigurisht. Ajo që shiko, ky jelek këtu sot dhe ajo dëshira Tirana si Parisi është kundër Edi Ramës, është kundër Edi Ramës kryeministër, është kundër Edi Ramës prokurori i përgjithshëm, është kundër Edi Ramës gjyqtar, është kundër Edi Ramës hajdut fondesh, është kundër Edi Ramës shkatrues të ekonomisë. Të tërë këta që identifikohen si Edi Ramat e problematikave që ka sot vendi, sigurisht që duhet të kenë kujdes. Ky popull kur ngrihet në këmbë nuk kërkon pasaportën, as shenjat e gishtave kur të vjen nder. Mendoni se marrëdhënia e parlamentit e opozitës do të vazhdoj të jetë kushtëzuar duke parë se si po ecin ngjarjet, si po zhvillohen. Unë ju thash, situata nuk mund të zgjidhet më në institucione. Institucionet në fakt kanë një emër sot, është Edi Rama, institucione një partijake. E gjithë ajo që do duhet ishte suaza grumbulli i institucioneve demokratike për check and balance në një demokraci kanë një emër, është Edi Rama. Ai bën checkun edhe balancën. Nga kjo pikpamje është e kotë futesh në parlament, unë besoj që ka kaluar koha fjalëve. Parlamenti sot është rrugë. Seancat e parlamentit sot zhvillohen tek Unazes. Unë atje jam si deputet, unë atje jam së bashku me sovranin. Unë dëgjoj dhe ata flasin. Kudo ku të ngrihet populli në këmbë, ne do të jemi atje, kjo është detyra jonë. Ne kemi përcjellë lajmet rreth ngjarjeve dhe protestë duke transmetuar vazhdimisht live. Ka banorë që thonë që kanë shkuar deputet të majorancës kanë përpjekur për të joshur, për të blerë, për të çarë protestën. Vazhdojnë të përpiqen ende ta bëjnë këtë? Jo, nuk më rezulton. Më rezulton që kanë vajtur civil që shkojnë dhe i kërcënojnë, po deputet majorancës nuk janë dukur atje. Blerina Gjulametin, Sajmir Tahirin, Tauland Ballën, Sadria Bazin i kërkojnë me emër. Edhe u thonë, vitin 2013 na keni thonë. Ditën nuk shkojnë, por mbase natën nëpër banesë. Asnjëri për atyre, nëse shkojnë e kapin për fyti. Janë persona që janë fiksuar në media, në fushat elektorale publikisht duke u thënë, toka këtu vlen 500.000 lekë. Në qoftë se shteti ashtu pa letra siç e kishin, apo me ato që këta sot i quajnë pa letra, sepse asnjëri s'e ka pa letra, siç ju e shpjegova pak më lart, nuk është 280.000 lekë çmimi, po është 500.000 lekë, kaq do t'ju japim ne. Legalizimin e keni falas dhe kur të vijem edhe sikur çohet me Roxha nga varri nuk ka shem dot. Këta njerëz që kanë thënë këto fjalë atëherë sot nuk mund të shkojnë as natën as ditën nëpër ato shtëpia. Po, ata çojnë zagaret e tyre, në errësirë, natën. Ka një aktivitet të tillë, po që bëhet nga këta tipat me folistrada të zeza, me xhama të zi që futen natën nëpër rrugicat e Unazesre për të bërë presion njerëzve për të joshur, por jo deputetët. Deputetët nuk hapin numrin, nuk hapin telefonin. Deputetët nuk hapin telefonin. Ata i kërkojnë dhe ata nuk vinë. Nuk shoj. Jo. Për të mbyllur dy pyetje të fundit. Ka shumë dosje skandaloze drejt ministrave, majorancës, kryeministit, dhe ajo që është thelbësore që opozita ka denoncuar është për blerjen e votës dhe tashmë shohim në këto përgjigje që dalin nga prokuroria që ka eksponent kryetar bashkish, deputet të majorancës, të cilët kanë investuar në blerje masive të votës. Edhe pranuar publikisht. Edhe pranuar, tashmë është dosje. Unë mendoj që edhe sikur të kishte në një dilemë për dosjen 339, fakti që Vangjush Dako doli dhe pranoi publikisht që po, këto janë influenca, familje influente dhe unë me këta do të shkoj të merrem, pavarësisht se influencat janë kriminale, këtë e di gjithë Durrësi, e di e gjithë Shqipëria, normalisht pa mbaruar emisioni prokurorit do të ishte atje të vitin të ekurat. Kjo nuk ka ndodhur sepse është Edi Rama, që do të thotë Vangjush Dako, është prokurori i përgjithshëm. Mos prisni që Edi Rama prokuror të bëjë drejtësi kundrejt Edi Ramës politikan. Nuk do bëjë Razmir, po është caktuar një datë tjetër zgjedhore, 30 qershori. Dhe edhe në Dibër edhe në Vlorë çdo qytet tashmë zyrtarisht ju keni prova dhe fakte edhe nga ato që keni denoncuar që po blihen masivisht votat nga majoranca, nga këto deputet, nga kjo klasë politike dhe nga bandat. Mendoni se do përsëritet? Ose do kemi të njëjtin informacion që shkoli pa prekur, i pa cënuar, njëjtin qeveritar. Nëse dhe ju bashkë me kolegët tuaj gazetar, analist, intelektual, njerëz që kanë ndikim në opinion, i vini me mua aty tek Unazare, 30 qershori do të jetë një ditë ku vota do të rikthehet. Përndryshe, farsë zgjedhore nuk do të ketë. Deri ditën që ju të gjithë bashkë të vendosni të vini atje me ne si qytetar, së bashku me këta qytetar, me lekët portokalli, deri atë ditë Edi Rama do vazhdojë të bëjë si të ketë qef. Nëse Rama është kryeminist, zgjedhjet shifit të rrezikuar. Po, unë nuk besoj, është e kotë. Të futesh në Corleone, në zgjedhje kur përballë ke Totorinën, kush mund fitoj? Partia Demokratike shef që të bëjë 30 qershorin edhe zgjedhje parlamentare? Ka qenë në qëndrimi i kreut opozitës. Partia Demokratike po e ndjek situatën orë pas ore.
Sot që flasim, ndërkohë që jemi në studio, diçka mund të ketë ndodhur dhe 30 qershor është shumë larg, orë pas ore, çdo 30 minuta, jo 30 qershor. Unë shpresoj që situata do të precipitoj, sepse unë kam besim tek ta njerëz, kam besim tek ideali i tyre, kam besim tek patriotizmi i tyre. Mr. Razimir, falenderoj që ishit në studion e Shijak Televizion, njëkohësisht edhe për atë mbështetje që jepni banorëve të Unazesve dhe gjithë atyre që protestojnë. Faleminderit. Falenderojmë deputetin Ngens Razimiri dhe vijojmë transmetimet. Mendo